Çfarë shërbimi bën? Ore, o! O migo, prit. A po çfarë bën si shërbim? Po prit për të flas. Okej. Okay, Po prit pra. Gjo. Po prit ose marrë Asi tjetri, pastaj plap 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 ti o vlla. Okej, vazhdo. Je. I gjo. A me ti hati se u shkrive ti. Mos fshesh ti është, mos fshesh më. Rre gaditën se është një ushtar, rre gaditën o xhavan. A më patriote, qesh. Qesh më patriote, qesh, u knaqe. Vazhdo zoti ushtar, vazhdo, vazhdo, na shpjego cili është shërbimi juaj. Hangër të mortja të hangër. Po, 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 po. Dhe ke krijuar se do me folë s'ke pa masë gjë, o, po, folë. Ore, nuk shne kjo, ore. Lalli më kjo. Po flas marrë. Është Po Gjovan, mos qesh në temë serioze, Gjovan, për zotin. O, o Gjovan, ne, o zotri, o zotri ushtar,